Horoskopi ditor, data 18 qershor 2024, njohje me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Bëni subscribe në Publial për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Jeni në prag të një zbulimi të rëndësishëm, ose jone që një profesor apo ekspert i mërzitshëm do jetë ai që do ju ndërpres hovin tuaj të punës. Ju nuk keni patur kurrë frikë nga këto situata, por ky shpirt pioner mund të jetë suksesi juaj në të ardhmen. Demi. Intuita juaj është e prefuqishme, sidomos kur është fjala për paratë. Një ofertë papritur pune meriton të pranohet dhe mësoni se si do të përdorni pajisjet e teknologjisë së lartë apo programit të ri të softuerit. Binjakët, ju nuk jeni të interesuar që të flitet në publik për ju dhe të ndërtoni një autenticitet në jetën tuaj të qëllimit primar. Shumë rëndësishme të jeni diskret. Gafordhja. Në vend që të ndiqni një set rrep të rregullave, atëherë duhet përshtateni në qasjen tuaj të dobishme të situatës. Kjo do të thotë të krijoni më shumë respekt dhe në rrethana të veçanta të jeni të kujdesshëm. Luani, një mundësi e pazakon për të studuar me një mjeshtër do të vijë më përpara. Kapeni këtë shans për të avancuar me arsimin tuaj të edukimit dhe nëse do të kërkoj të bëni disa sakrifica për jetën tuaj personale. Virgjëresha, një ndryshim i papritur do të rrisë bilancin tuaj bankar nëse merrni para nga një pronë, zgjidhje ligjore ose trashëgimi, investoni për të avancuar në karrierë. Këshillohet të rrisni biznesin tuaj dhe për të zgjeruar hapësirën tuaj të zyrës. Peshorja, një partneritet i ngushtë është një burim frymëzimi nga ju dhe nëse miku juaj i ngushtë, partneri romantik ose biznesi juaj do të inkurajohet për të ngritur një risk, duhet ta bëni. Akrepi, lëreni kreativitetin të rrjedhë lirshëm dhe vendosni disa përgjegjësi për hir të një projekti të bukur kreativ. Edhe pse jeni ngushtë të lidhur me paratë, keni të holla të mjaftueshme për të mbuluar dhe shpenzimet. Sa më pak shpenzoni, aq më mirë do të jetë për ju. E njëjta gjë edhe për shigjetarin, ku thuhet nuk duhet të tregoheni të ashpër me partnerin tuaj ose ortakun tuaj në biznes edhe pse duket sikur po punoni shumë së bashku. Bricjapi, do t'jeni në një zbulim tepër të lartë emocional dhe është jashtëzakonisht shumë çliruese në vend që të lini punën tuaj të definojë për ju, jeni pikërisht ai i cili duhet të ndërtoni një identitet. Ujori, është koha e duhur për të gjetur mënyra të cilat kanë të bëjnë me komunikimin tuaj, komunitetin që keni një vend të bukur për të jetuar dhe mbjellja e luleve do të jetë një ide brillante për të krijuar një strategji të bukur të komunitetit. E 12-a zodiakale peshit, një qasje kreative krijuese dhe një problemi kokëfor do të rezultojë me një zbulim tepër të madh. Në fillim njerëzit do të qeshin me sugjerimin tuaj të çuditshëm, por duhet kuptoni të vazhdoni dhe të ngulni këmbë për lidhjet dhe gjërat të cilat ju i keni ndërmend. Sapo të provoni një mënyrë të re të bërit të gjërave, do të përjetoni një përparim të jashtëzakonshëm.